Temperaturat e nxehta të Korrikut kanë shtuar nevojën për vaditjen e të mbjellave bujqësore, por banorët e fshatit Fullqet në bashkinë e Klocit po përballen me mungesën e ujit vaditës. Ata ankohen se bimët e mbjella po ju thahen nga vapa, ndërsa kanali vaditës nuk funksionon për të marrë ujin për nevojat e tyre. Sipas banorëve, kjo situatë vazhdon prej dekadash edhe se ende nuk është zgjidhur. Por disa nga banorët e Fullqetit ngrenin edhe një tjetër shqetësim kur thonë se gjatë dimrit banesat e tyre përmbyten nga ujët e shiut, pasi rrjedhat përfundojnë brenda në banesë. Ata kërkojnë që të gjendet një zgjidhje nga ana e institucioneve përgjegjëse, ndërsa të mbjellat e këtij viti ata janë gati t'i korrin, pasi po thahen për ujin në ara. Tu ne problema është ujë vadit. Nuk ka mjafto, si të gjithë puna. Ky ka dalë, ka 3 vjetë që nuk vjen. Nuk vjen. Mi fjera vazhë nga kohë tjetër, nga bashkia, se u shëma socialist, atë kur janë. Që më kohën pas zjedheve që janë bo, ky ka dalë, ka 2 vjetë pra nga periudha tyne, edhe si metë, është po kështu. Ujë vadit është i pa mjaftushëm, shqivet s'ka, dhe i sa s'ka ujë s'ka jetë. Po të imi mësu se ku shofim në pranverë që vje me shina me gjana, në thajmë se shua për të nejtë. Puni është tje që shetë sot, që me shprezë zotet imi. Nuk ka pas dhjetë kjo, nuk ka puna sa është sot. Që për herë parë, ku është hapë, është të qytë e demokraci, kimi këku një ujë, va ditë një ujë të pishë. Ku është? Ku është? Sa deputetë kanë dhe dhe kanë shkua tje me votat gjithë, jo është njëtë, ku e puna sot, nuk ka kur gjëna, shifë e vetë janë është. Ka dashtë e kanë pa një këtë bashkisë, në kanë vëndë sa 500 për që të bëjtë, shofim. Shofim, se sa do bëhatë. Ne imi për vitesh pa ujë vaditës, në kanë bloku ujnat e dimrit që kalojnë të tje, kur bi fortuna më ujtë më ka futë mund më në shpi, për vaditjet nuk në bi në ujë. Fshati Fullqet në bashkinë e Klosit dikur njëherë si hambari i matit për shkak të prodhimit të madh bujqësor që bënte, por pas dëmtimit të veprave vaditëse pas viteve 90 në këtë fshat mungon ujë për të mbjellat e përpasoi nuk ka shumë prodhime bujqësore.